Padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativë jeni ju. Stop mundësohet nga 8S2 Loaded with Energy, Woody dhe Intermedica. Energjia nuk ka shijuar kurrë kaq shumë. 8S2 do t'ju japë energjinë që ju nevojitet për të shijuar çdo moment në maksimum. Ndani energjinë me të tjerët dhe krijoni momente të paharrueshme. 8S2 Loaded with Energy. Jetoje ëndrrën me brandet Duravit, Hansgrohe, GSG, Axor, Aparici, Iris, Target, Meister. Delta. I love të kërcej dhe të buzëqesh. I love të ndaj gjërat me njerëzit që dua. I love jetën. Dhe diellin që depërton midis gishtrinjve. I love shijen e aventurës, shijen e vërtetë të miqësisë që zgjat. Woody, i pangatërrueshëm me të tjerët. Aja, kuzhina më e madhe në Itali. Pranë qendrës diagnostikuese Intermedica është instaluar platforma skanerike më moderne nga kompania Siemens. Skaneri me 32 detektorë ju ofron një diagnostikim të pagabueshëm dhe imazhe me një qartësi të paprecedentë për të gjitha regjionet e trupit tuaj. Mundësia që kjo platformë jep për realizimin e ekzaminimeve me kontrast intravenoz nëpërmjet shiringës elektrike dhe kontrollit nëpërmjet një monitori të dedikuar është një prioritet në ndihmë të mjekëve dhe të pacientëve. Rezervoni takimin tuaj në numrin 069 70 444 03. Nuk keni nevojë të shkoni në det. Ju sjellim ne detin. Via Mare, proteina, vitamina, omega 3, fosfor dhe magnez. Via Mare, më e mira nga deti. Elka, cilësi pranë jush. All I needed was the love you gave. All I needed for another day. And all I ever knew. All I needed was the love you gave. All I needed for another day. And all I ever knew. Only you. Joni Peçi Store. Vendi bosh në garderobën tuaj. Nescafe Barista Style Cappuccino e re. Kombinim i balancuar, kafe cilësore, ëmbëlsi kremoze dhe shije çokollate. Kap punën, udhëtimet, takimet, ndarjet, pajtimet. Kapeni ditën me Nescafe Barista Style. Hajde pra. Hej, a je gati për... Po, prap ky zëri i ofertave. Unë nuk krijoj dot një zë të ri, po ti mund të krijosh vetë planin tënd. Ah, po me shërbimet që zgjedh ti apo jo? Në fakt jo, në platformën Mix and Max ti kombinon vetë mobile, internetin fiber dhe kanalet TV. Tingëllon bukur. Çik si shumë bukur. Kanalet TV, fiks ato që s'më duhen mua. Nëse nuk shikon TV, shto vetëm internetin fiber. Oh. Dhe me siguri do vi një tufë tjetër në fatura. Jo, jo, të gjitha në një faturë. Po nëse nuk jam e bindur për internetin fiber? Provoje dhe nëse brenda një muaj nuk je e kënaqur, ne të rimbursojmë. Mix sa më shumë për max përfitime. Krijo tani planin tënd. Faleminderit Skeptik. Falë jush, përmirësohemi.